Kryeministri Edi Rama ka ndarë me ndjekësit e tij lajmin për kalimin në shtet të shërbimit të kolaudimit të makinave. Në një postim në Facebook, Rama shkruan se me përfundimin në dhjetor të koncesionit absurd të kontrollit teknik të mjeteve rrugore kolaudim, ky shërbim sekondar kemi premtuar do të kthehet shtetit dhe do të kryhet nga DPSHTRR dhe nga janari 2021 do të ketë këto risi që do të lehtësojnë drejtuesit e 630.000 automjeteve. Kështu sipas Ramës, mjetet e reja me 0 km tre vitet e para nuk do të kalojnë në kolaudim. Mjetet e përdorura nga një herë në vit do të kryejnë kolaudimin një herë në 2 vjet dhe mjetet taksi, autoshkolla dhe mjetet e transportit të mallrave dhe udhëtarve nga çdo 6 muaj do të kryejnë kolaudimin vetëm një herë në vit. Ndërkohë tarifat aktuale nuk do të rriten megjithëse afati i vlefshmërisë zgjatet. Rradha famkeqe e stresit dhe humbjes së kohës te kolaudimi do të marr fund sipas kryeministrit. Ndërkohë Rama premton se cilësia e shërbimit do të rritet, parafrimi me direktivat e Bashkimit Evropian në fuqi do të përshpejtohet. Modernizimi e informatizimi i këtij shërbimi do të jetë prioritet, sikundër është bërë në punën e deritanishme të DPSHTRR. Ministria e Infrastrukturës i ka kërkuar kompanisë koncesionare SGS që të transferojë në pronësi të shtetit qendrat e kontrollit teknik të mjeteve si dhe të gjitha asetet e tjera të koncesionit për kolaudimin e makinave. Vendimi është marrë pas përfundimit të kontratës koncesionare teksa pas datës 1 janar mjetet do të përdoren nga Drejtoria e Transporteve.